Seanca e sotme e kuvendit është përfshirë nga debatet e forta nga opozita. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha kërkoi nga foltorja e kuvendit largimin e ministrit të brendshëm, pasi sipas tij ai ka mbrojtur vëllain nga vuajtja e dënimit. Pas dy ndërprerjeve të seancës dhe paralajmërimit të Ruçit për përjashtim, pasi bllokoi foltoren, Basha u largua nga seanca bashkë me deputetët e tjerë të opozitës. Lideri i Partisë Demokratike nuk i kurseu akuzat edhe për Arta Markun, pasi sipas tij, Agron Xhafaj duhet të ishte ndaluar dhe jo të përcillej me nderime në Itali. Ai akuzoi se policia është vendosur në ndjekje duke terrorizuar dëshmitarin X, i cili në përgjimin misterios të publikuar nga Partia Demokratike, sipas opozitës, komunikon me vëllain e Xhafës. Në fund të fjalës së tij, Basha i kërkoi popullit që të ngrihet në protest për të rrëzuar qeverinë. Sot Fatmir Xhafa duhet ishte shkarkuar nga detyra e ministrit brendshëm. Sot Agron Xhafaj duhet ishte në arrest këtu në Shqipëri dhe në hetim nga prokuroria. Sot pasuritë e familjes Xhafaj duhet ishin hetim si pas ligjit antimafia. Por dje, Agron Xhafaj është përcjell me ngut për në Itali, fshehtas dhe me urgjencë. Ndërsa Edi Rama dhe Fatmir Xhafaj janë të zënë me një punë tjetër, se çfarë do ta marrim vesh shumë shpejt. Prej 9 ditësh, shqiptarët dhe opinioni ndërkombëtar kanë parë dhe dëgjuar fakte të pranuara edhe nga vetë Fatmir Xhafaj. Fakti se Agron Xhafaj u kap në një operacion ndërkombëtar ndaj një organizate kriminale trafiku të drogës të zhvilluar nga policia italiane dhe DEA, Agjencia Amerikane e Luftës Kundër Drogës, u mohua për vite me radhë, por u pranua këtë javë edhe nga vetë Fatmir Xhafaj. Ka patur replika mes mazhorancës dhe opozitës gjatë kohës që kreu i opozitës Basha fliste në podium. Kreu i parlamentit Gramos Ruçi hodhi poshtë deklaratat e zotrit Bashës se po i mbyll gojën opozitës, ndërsa garantoi se do të zbatonte ligjin. Nëse ju doni të jepni mesazhin Sofjes se këtu nuk ka normalitet, kjo është puna juaj, tha zotri Ruçi ndërsa ndërpreu seancën.